Mbaron protesta, Rama bëhet i gjallë në Facebook, ja çfarë shkruan ai. Në një shkrim të shkurtër, Rama falenderon të gjithë demokratët të cilët nuk ju bashkuan protestës së thirrur nga opozita. Faleminderit të gjithë atyre demokratëve të cilët nuk duan ta shohin me sy qeverinë, por e refuzuan ftesën për të marrë pjesë në babale protestën sa qesharake, aq edhe të pabesë ndaj çdo shqiptari e shqiptareje që nuk pranon të dëmtoj Shqipërinë për babale partinë. Shkrua Rama në Facebook.